Personi që e shfaqet në foto është një shtetas me pasaport, ja e shikonin foto, mm -hmm. i njohën me Novkën Mishka, po me emrin Mikail uh, Benimini. Uh, Personi në fjalë është një shtetas izraelit me origin nga Republika e ishë bashkimit sovjetik, pra kërësi nga, nga Ukrajina. Nëse shikon i datlindjes një uh, mëdhjet shkurt i vitin 1975 dhe i pa me pasaport në datën një shkur të viti 2016, pashaportën e ka marrë në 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 Varshavë mësa i e pa ty, ose të tjetë vëndi i qëndrimit, po është një person i cili është ndërtë parët që ka hyrë në Shqipëri, që është marrë me këta aktivitet, por mua është një nga theme lusit, e kësa histori në Shqipëri, këj person, uh, sigurisht shumë shqiptarë që e shojnë të ani, besoj do të asjeti në mënd, se do të kem parë, edhe me ka e kam parë, dhe sigurisht që këj nuk është parë me njërës do këdo, këj është parë me, dovutet, me me politikan, pra një është një personaj që në pamit parë e shifën në rrugë nuk kam bushe mëndjen, por ishte truri e asaj që po bënë. Sigurisht që në Shqipëri ka bërë dhe bizneset tira të cilat kanë në avulluar bërënda natës, duke filluar që nga hidrokarburët dhe duke përfunduar tek bitcoin, tek kriptomonedat. Ky person, po, që pa ka ndohet me këtë po, person? Interesante është që uh, e ka patur biznesin të registruar. Pra, call center i që ka patur, ka qënë i registruar. Jo, vetëm ka qenë i registruar, por ky ka patur call center nga me pagesat më të mjosh se hmm, për punojnë si dhe vetë në Shqipëri. Dhe i maginojnë se që pa biznesi ka bërë ky. Dhe ka patur biznes që bëshë miliona euro në muaj. Qa ka ndohet me këtë person? Dhe kjo është gjithë dhe përndaj po e publikoj. Në i moment pa pritur. pa patur një qështje penale në ngarkim të ti. Pa patur një referim, një jetim në ngarkim të ti, autoritetet shqiptare këtë person e kanë shpalur non grada. Po me dhe, qëpar, me qëpar e sëvetimi? Dhe e kanë, shpak... një minut, dhe e kanë deportuar, në kohë që kjo bënde biznes më të liqme, i registruar, ka vite që jetonë dhe në Shqipëri, të gjithë e dini kur rinte, lidit i thash ka shumë të forta me ministra shparkë kjo njeri, pra si është e mundur që kjo njeri pa pritmazi, pa jetim, pa bras një jetim fara nga skush, kjo njeri deportohet dhe shpadhët në ngrado me motivin për prishje të qetsis publike. Ky është motivi që është larguar. I dini kërë larguar Shqipëria si, në ngrado. Si prish... Prishje të qetsis publike. Ne largojmë nga Shqipëria zakonisht o ishtë diplomat, o diplomat rus, o diplomat iranian, ta kemi shpadhët në ngrado mm -hmm. vite funet. Po. Por nuk kemi shpallur një shtetë asë si Izraelitit që të kërën biznesë në Shqipëri dhe i cilë është e registruar. Ky njeri u shpallë në no, nga u deportua nga Shqipëria. Dhe që e ti është sepse është deportua, pa i dhe mundësia ti të shkojnë një proces penal. Për të provuar është i fajshëm apo është i pafajshëm. Nuk i lakë një mundësi. Ta një pse i larguan me urgencë nuk e di që farë doan të fshejit. Po kjo njeri nëse do t'ishtë e këtu dhe nëse do t'i nështroj një etimi, gjë e cila mund të bëtë në shdo moment, edhe nga kjo moment, a njeri mund të ziri shumë gjëra se si funksionon kjo biznes kriminal në Shqipëri dhe se si Shqipëria u bë një grop septike e kësaj natyre të krimit.